Kthena edhe një moment të indriti 10 vjeç, sapo mori fitoren e parë. Qa do I kishe thonë sot me eksperiencën që ke, me dijen që ke, qa do I kishe thonë indriti 10 vjeç? Realisht, duhet me ndëgju shumë trajnerin, shumë, edhe mos me qenë kokfort, me qenë strategjik, se ne unë kam qenë shumë kokfort, gjoj vesh vetëm. Thotë trajneri këto, unë ngjohesh apo bëja më vonesë ose bëja të kundrën. Kam qenë njëri që vetëm kam ngjuar dhe kam pas shumë besim ke vetja. Kjo është. Edhe nëse thotë ai mos ta bëj këtë se s'ke për dalë, unë do ta bëj, do dalë. Kjo ishte gabimi im. Por realisht kjo është. Do të më qenë më shumë bashkëpunues me njerëzit, me ditë me toleru, me ditë me bëj syqar një vesh shumë, sepse ke edhe provokime nga njerëzit, nga kundërshtarët. Atëherë isha direkt zjarr, kurse tani ai bën diçka unë qesh, mirë, shumë mirë, I lën me vetën. Domethënë janë gabime që është me eksperiencën. Çdo kush do t'i bën, domethënë sa mendoj edhe tani, çdo kush mund t'i kalojë ato pjesë. Po kjo është, unë thjesht kam një gjë shumë të mirë që unë jam shumë punëtor. Edhe kjo më ka ngret, që s'kam frikë për asgjë. Se nëse nuk do ushtrosha, nuk do punosha, do e ndjeja frikën që olla nuk e gati për këtë garë. Kjo më ka marrë gjallë që them nuk jam talent, po jam shumë punëtor. Edhe puna të sjell atje ku don ti. Aty desh më dal. A mundesh me punë shumë të fortë me stërvitje, me mujt një talent që mund të jetë ndoshta edhe gjeni me talent? Po, mundesh. Realisht, do dal pa nga këtë temë, kësaj mundesh se puna e rreth talentin. Ta dish, një njeri që punon shumë, talentin ta rreth. I kam pa edhe talenta që stërviten 3 herë në javë, po janë talent, nuk I hell dot. Ja ka dhënë Zoti, po janë edhe sa sportistë që me punë të madhe do ta gjejnë pikën, do të hedhin. Një sportist duhet të ketë një regjim shumë të saktë. Do të di çka nga pjesa tjetër. Unë momentalisht ushqehem shumë rregull nga Kledi restorant, është një njeri që mundohet me çdo detaj pjesën e ushqimit tim, me mi zgjedh pjesët vitaminat e duhura të sakta, duke filluar që nga përgatitja ime nëpër gara dhe kur jam mbas garave, ai kujdeset për pjesën time. Çdo sportist duhet të jetë I fokusuar që të ketë disa etapa, do të ketë mbështetje që janë sponsorët. Unë do të cek edhe Shop Marikën, Genzin që më kanë në gjithë kohën, bëhet fjalë shumë vite. Kristian Boçin që ka gati mbi 10 vite që më kanë ndjek çdo aktivitet timin. Unë nuk I harroj këto njerëz, janë njerëz që më kanë dhënë dorë dhe unë gjithmonë do t'i përmend, do t'i gjendem do t'i gjendem atyre pranë për çdo lloj gjëje. Sepse janë njerëz që kanë kontribuar shumë që unë të jem këtu ku jam sot. Super. Kështu që domethënë duhet nis nga ushqimi, duhet nis nga mbështetja, duhet nis me njerëz të mirë, edhe komplet ekipi I Xhullës Tiranës që unë s'kam stërvit vetëm, e me gjithë sportistat, me shokët e mi. Ato më kanë ndihmuar, kemi çdo djersë kemi nda bashkë, çdo hallë kemi nda bashkë, edhe ato janë mbështetja ime kryesore dhe unë I falenderoj. Kryesisht pas trajnerin që është vllai im, edhe nuk mund t'i lej se ka kaluar me mua çdo hap. Ai është vllai im, Shkurt Çullaj, edhe e quaj trajner se këtu jemi në punë. Ku jemi në punë, kam vlla, por ku jemi në punë nuk kemi asnjërin asnjë gjë, themi jemi në punë dhe pikë. Do më trajtosh njësoj si të gjithë tjerët. Kështu që janë sakrificat të mëdha, por realisht ja kam mbledh. Ja kam mbledh dhe ja sugjeroj çdo kujt që të punoj forse do vi ditë që do të shpërblehet. Këtë e kam pas gjithmonë në ndimin tim, edhe kur s'merrshëm asnjë gjë nga shteti.